Base kjo ishte dhe e mira e madhe e debatit kryeditve, i cili kapi kulme alucinante për shkak të orkestrimit politik dhe mediatik, të një përpjekje shumë gjallëzore për të friksuar njerëzit përmes i alarmi krejt fals. E kam vërejme ke qare të ditë se konkretisht ka një munges të madhe informacioni mbi dallimin thelbësor mes plerave që nuk i duen dreqin dhe i duen asgjësuar dhe mbetje të riciklushme që janë lënda e parë e ekonomisë së gjelbët dhe ndjej përgjithsi për të. Por njëkohësisht, as nuk ka kthim mbrapa dhe as nuk ka hije dyshimi se legjislacioni i ri hap qartësisht e zeza mbi të bardhë një kapitull të ri për Shqipërinë e gjelbër gjeneratës tjetër. Importi i plerave nga jashtë është rrepsisht i ndaluar, sepse në ligjin e ri është e shkruar ajo çka nuk ishte e shkruar në ligjin e vjetër. Në Shqipëri ndalohet djegja apo groposja e mbetjeve të importuar. Më qartë se kaq, nuk e di, po nuk duket se ka. Së dyti, legjislacioni i ri shpëton industrinë e riciklimit nga një falimentim që do të ishte katastrofik, jo vetëm për ekonominë dhe për mijëra familje që ushqehen me punën në këtë industri. Saktësisht 3273 punonjës, ja pse them vazhdimisht. Jo vetëm që legislacioni i ri është baza e një Shqipërie më të pastër, por nëse bllokimi total i importit që ne e bëm me vetdije në 2013 do të vazhdonte të ishte total, Shqipëria do të ndodhej keqes nga falimentimi i kësaj industrie. Në këtë debat fjala mafia u përdor fatkeqësisht më shumë se fjala pastërti. Për gjithë ata që se din, mafia është armiku më i madh i industrisë së riciklimit. Sepse mafias i duhen sa më shumë sa si plerash për të djegur apo groposur, duke marrë pagesën për kacin nga bashkitë për çdo kilogram. Nëse një pjesë e plerave del që s'janë më plera dhe hiqen në njan, si mbetet riciklueshme, kjo sasi nuk shkon më në fura për të djegur, anë fusha për të groposur, po kthehet në prodhim. Kështu që mafia e humbet këtë sasi, bashkë me paratë që duhet merrte për asgjësimin e saj